Ti pse nervozohesh qash? Po nervozohem se i dare jo. Shihet, i kam thënë. Me një dhomë, me katër mureve të vjetra, ka 12 vite që kalon familia Aliu nga fshati Vaksince komunës e Likovës. Antarët e saj jetojnë pa kushte elementare, ndërsa gjendja e tyre duket e mjerë. Punizohen me ujë prej pusin nga obori i tyre, ndërkësh brenda në shtëpi nuk kanë të instaluar ujin. Ata nuk marrin ndihmë sociale, edhe pse para 4 muajve i kanë dorëzuar dokumentet e duhura. Nëna e dy fëmijëve rrëfen për gjendjen e emërueshme. Rrin, kujtoj, pika, fishmia njës, kurse se ki burrin pun, dim sociale jo, me shka me ndreqen. Ni darë shme thonë as i darë as kur gja, shka të mujmë shatejna më shtilmi, halmi. Dif mi i kam, ata e kam shkollë, klasa pare mes, polip ta eshe, polip shkolla do, e me shka, s'ka. Buri i saj Emin Aliu është me të meta dhe për këtë shkak i paaft për punë. Megjithatë, ai herë pas here ruan kafsh në mal dhe për këtë merr një pagë rreth 500 denarësh nga pronari i bagatisë. Por ato para nuk mjaftojnë për një muaj. E lere për t'i bler ilaçe të duhura. Është shumë e vështirë. Si a dilni? Me çto ka pak kush kush t'ja tash as privat ka pak. Familia Aliu kërkon vetëm një ndim për t'i siguruar djemve të tyre, Ensarit një vjeçar dhe Sedatit 6 vjeçar, një fëmijë i ri pa brenga. Familia Aliu ndan nga ne me shpresë se njerëzit human dhe zemërgjësh do t'ja zgjasin dorën, e sidomos në këto kushte dimri.